Hayde. Ideja e skenarit e realizimit të projektit me emrin Ngjyrat e qytetit tim, në filozofinë e tij ka gjithë përfshirjen, pjesëmarrjen e popullatës ardhur nga krahina e Vise si një mozaik ngjyrash, zakonesh, idesh në bashkëtesë miqësore, qytetare e moderne. Këtë vit do të performojnë me fabulën Zemra, si erdhën dhe si u pritën Romët në trevat tona, jetesa e zakoni si tradita, si një vlerë. Fabula dhe realizimi është krijues. Përshëndetje o njerëz të mirë. Cine e mire. A tu pjesi që i kurivare. A, si quat këj vëndi këtore. Kjo quat Shqipëri. Këtu jemi në qendër të mjëzeqes. Fjeri, pikrish këtu, është Apolonia. Ha, ha. Apolonia, Iliria, Iliria, thua e të kretin. Po ju, o njerës, që nga do shkoni, këndoni, nga jeni. Ne vi më nërë, fa e të kumësha, shumë nërë, shumë. Pa hu, a ne nga një të tja dhe e të kretin. Hecëm, sa hecëm. Në rrugë shumë të gjallë, dhe u takuam me Romë të mirë. Ahi Romë, më thoni se nga vini, me fëmi të uridur dhe me qadrën të zhuridur. A, ja, hi, hi, uri, ona, hi-hi, uri, aja, hi-hi, uri, ohuna, hi-hi, uri, aja, hi-hi, uri, ohuna, hi-hi, aja, hi-hi, uri, ohuna, hi-hi, uri, aja, uri, ohuna. Gjelem, gjelem. Thank you.
Flutuloj në dimër dhe në verë, jetojmë ne në liri, ëndrat me përkëdhelje e ledhatime, sot për ju imblodha në këngën time. Kënga e shpirtit nuk ka ngjyra, zdua të jem e huaj në mesin tuaj, librat dhe diturin si ju i dua, jemi të gjithë njësoj, si jemi dhe unë këndoj.
Thank you.
animată, papite. Të nderuar spektator, ju falenderojmë të gjithëve. Dhe në mënyrë të veçantë për këtë koncert kaq të bukur, duhet falenderoj gjithë organizatorët, të cilët janë Drejtoria e Artit të Kulturës, Bashkia Vir, dhe një urim të veçantë për stafin e mrekullueshëm teknik. Ju falenderoj të gjithëve. Ju përshëndesim me kolazh.